Selam alejkum, deshta me të pyta është gjynah me mjell lula te varri nanës. Alejkum selam rahmetullah. Nuk është kjo traditë e Islamit as traditë e pejgamberit alejhi salatu wassalam. Neve kur shkojmë te varrezat shkojmë për dy gjëra. Për ta kujtu vdekjen, pra me marrë mësim për vete, dhe për t'i ba dua për t'i dhënë selam të vdekurve. Për asgjë tjetër. Çdo qëllim tjetër që largohet nga ky synim ose këto dy urtësi të vizitës së varrezave, konsiderohet ma s'paku bidat e mund me kalu në haram. Tradita e mbjelljes së luleve nuk është traditë islame. Ata të cilët nga fetë tjera që nuk dinë me bo dua, që nuk kanë shpresë te mëshira e Allahut, te lutjet, i zavendësojnë edhe ngushllojnë veten përmes mbjelljes së luleve. Mbjell lule në zemrën e babës dhe të nanës sa i ke gjallë. E jo pastaj te vorri me lule, qoftë plastikës ose edhe nëse janë të vërteta, s'ka dobi i vdekuri asgjë. Përkundrazi, ma s'paku që themi është bidat, diçka e shpikur në fe. Nuk është pjesë e Islamit as e mësimeve tona, prandaj këshilloj që me u largu prej këtyre gjërave e mos m'u mashtru me këso veprime e në anën tjetër mos me bo dua për prindin, mos me bo, mos me çu selam prindërve përmes lutjeve, përmes sadakës, përmes adhurimeve që bohen për shpirt të tyre.